Напред живення гур бива, пак да шури, пак джелози. Порси че рипом трето тієта, льоту ти туа сканбари. Мок от куркова порсти джета, нон челин памбари. Мок от куркова че ти сина, мок от куркова люм туни. Че ци е люм турину джета, нон челин памбари. E iano preha tutto ma, e tutta heccia tu morsi, ma preto giveglio gur mi va, padasciuri, padasciuri. E iano preha tutto ma, e tutta heccia tu morsi, ma preto giveglio gur mi va, padasciuri, padgelosi. Люто ти туа сканбари, мокут куркова порсту джета, нон челин памбари. Мокут куркова че ти сина, мокут куркова люм туни, че ци е люм турину джета, нон челин памбари. E iano prehor tutta ma, e tutta heccia tu morsi, ma preto giveglio gur mi va, padasciuri, padgelosi. E iano prehor tutta ma, e tutta heccia tu morsi, ma preto giveglio. E dhe përkullë rasaj që në këte emision kemi një mysafir pak sa më të hareshëm më bërë nostalgjike, dashur. Do të inspirojmë edhe mysafirin. Pa tjetër, atëherë do t'jemi sërish të dashur miq në kompromis me Jehona Band si zakonisht dhe me një mysafir shumë special. Shkojmë me prezentimin e grupit. Jehona, vokal dhe gitarë. Shkëllqimi, Sint, Merigdemi, Kalinet, Bateri, Besniku Majmiri. Nga personajët e shumët, të showbizit të botës publike shqiptare, son të kemi një të veçantë. Do flasim për shumë gjëra enigmatike që i kemi parë, por asnjëherë nuk i kemi diskutuar. Një nga DJ-et më të mirë të rajonit vjen son të në kompromis, ai është DJ Elektron. Hajde Elektron! Elektron!
Mirë për zërë, si e, që kemi? Filim, filim kjo duke si foltore, me nduan ndoshta shqipusi se do të kemi ndo një politikan. Po është pak sa më ndryshë, është pak, pare se t'ulemi, laptopi qëfar ka këtu? Ka disa kangë. Ashtu, po ti bën kontrolën e ngritjes, uljes, ritmeve? Po, këtu për shemë, nuk e di, ka kamera këtu afër? Po, besoj që i kemi kranin këtu, po. Kjo këtu e kontrolon kohën e shkuar, kjo e kontrolon të ardhmen, kjo është për shi, kjo është për vetima, kjo është për djelë. Atë besoja jo apo talet kjo me mu? E ku DJ me firë mirë, po që këtë marit veqe. Qa të thashtë që po bëhet mirë, a? A thashtë që po bëhet mirë? E disha që po bëhet mirë, po se disha që ka s'ka pas filozofive. Shiu, djeli, hana, yjet... Koha e kaluar, e ardhmja, po, po, po. E kryer e thjesht, a e kaluar e te i kaluar. E, punë interesante, apo jo? Është pa tjetër, është punë interesante. Teknologjia e ka mundësu kontrolimin, jo kontrolimin, se keq u shpreha, por modifikimin e këngëve deri në maksimum, kështu që neve na e ka mundësu, dhe me thonë, ne DJ-ve, edhe të bëjmë ndërhym edhe aty ku do kishte mund vetëm një band live, për shembull, ta realizon deri tani, atë mundësi ne e kemi tashmë edhe ne, si DJ, me këto vegla moderne, cilat, dhe me thonë, janë fajtor kryesor për ta realizuar. Një pytje, kam dëgju ballada kështu slow të nga dalshme, live ose në studio, dhe kur DJ-t i lëshojnë, është i njëti vokal, është e njëta vi, po tinglon, bukur, ka ritëm, ka gjithë shka. Si arrihet ai efekt? Pa tjetër se aty ndikojnë shumë gjëra, duke filluar prej atmosferës e cila, më thonë, disi me automatizëm për cilet tek publiku kur bëhet fjallë për ndonjë koncert ose ndonjë klub nate, më thonë, më ndryqim më jerët, reflektimi dritave nga light show të ashtu gjërash, si dhe aji mundi i investimit të producentit në studio, ku pa tjetër se përshemull ka gisht edhe një... Aji mund të lej hapsirë që DJ-u të manovroj? Po, pa tjetër, zakonisht kohës fundit, po... është bërë shumë in, të them, ajo remiksimi apo sjellja në jetë, ngjallja e një këngë të vjetër, e cila nuk është edhe aq e pëlqyeshme të lëshohet në verzionin, po verzionin original. Mirë po me ndërhyrje në ndonjë instrumentali, me modifikimin... E bën ti apo producenti studio? Faktikisht, unë kam gisht aty pasi që unë edhe merem në kohën e lirë pak edhe me producim. Mirë po, kur vje punat e finalizimi i gjithë shkajt, pa tjetër se kërkojnë ndim nga profesionist, të cilët kanë studio të majme. Sigurisht. Dhe më të përsosora nga ajo që mund të ketë një person në shtëpi. Por pa tjetërsisht duhet cekur ajo që unë për shembull e kam veshin e më të zhvilluar për shembull për të kapë ndonjë ritëm, ndonjë notë, ndonjë diçka të tillë muzikale. Mirë po, kur vje të ka i finalizimi, prapë se prapë fjallën e ka, dhe me thonë, producenti në studio. Po, në studio, pasi që njohurit e mija nuk mund të jenë as të parafërta me atët që mund t'i ketë shembol. Një dikush i cili ka mbaruar shkollë vetëm për atë punë. Sigurisht. Edhe një pytje dhe do ulemi i poshtë. Vetëm këngë të gatshme, të përdhura nga studio, apo mund të ndodhë që deri sa shembul Jehona janë live dhe ti këtu të futesh me ritmet e tua dhe të bësh një mix interesant i qka? Zakonisht, ka disa vite, cilën
në fakt ka disa vite ku që unë praktikoj edhe faktikisht të ndërhy live janë një demonstrimi shkurtër me ritmet e mia në diçka që veçse më është, më thonë, po shkon në sfon. Shembull, mund të lëshoj diçka të tillë. Po, kjo do të jetë ritmi, për shembull. Praktikoj... Ata kush... duhen të fillojnë, apo ti duhesh të fillosh në rastin konkret? Mund të qëni diçka... Jo, a mund të nisë një ju me diçka, unë t'ja filloj? Po. A kuda? Elu me lumë, elu me lumë, elu me lumë për fatin tona. Se zemra i, se zemra i, se zemra i me jeti vona. Elu me lumë, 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 elu me lumë. Interesante, bravo. Unë fillova edhe unë bëj diçka Albion, s'dija, bëra diçka të bukur ajo, po ajo në dalje do ta shohim. Patjetër. Më thon, ekziston mundësia që me pak përgatitje në shtëpi të organizosh disa quhen. Mos thuaj se do bëjnë gjithë DJ, mos i tregon gjithë. Mua do më kishte ardhur shumë mirë sikur unë të jem arsyeja për të cilën do të inkurajohen të rinë të ata normalitikisht ata që kanë dëshirë, të fillojnë të bëjnë një gjë të tillë, pasi që asnjëherë nuk i dihet fatit dhe nuk mund ta di një gjë njeriu. Askush s'ka mund ta ndaloj. Bravo. Më pëlqeu kjo. Më thon kjo ishte me në pika të shkurta ajo se çfarë mund të bëhet në një ambient live nga një DJ. Pa përgatitje, pa asgjë. Do të thonë shtesë, mirë po pa tjetër se duhet sikur ajo që me pregaditja ajo do të gishtë të tingluar ende më bukur. Shumë andryshe, sigurisht. Pasaj që... më vjenë shpreja ajo mjeshtria. Po, pa tjetër. Ajo si mbyllur dhe kur humben. Ulemi dhe vazhdojmë bisedën. Pa tjetër. Ajde. Demonstrimi mirë, Albion, jemi takuar unë ti në për koncerte, e Hona, e këngëtarë të tjerë, mirë, po zakonisht unë jam marrë me atë pjesën e prezentimit, skenarit, e kam di që është Albion i aty dhe si e bënë, qka e bënë, ty ndoshta puna ime të duke shumë e letë, mua puna jute e leta, po e këngëtarëve, por kjo është një zinxhir apo një gjë pa mundur, pa qka nuk mund bëjnë as mbrëmjat, as koncertet, as jeta, as gjithçka. Do të shkojmë step by step prej fillimit, Albion, unë e di që ti je shkupian, i lindu, një rritu, një shkolluar në Shkup, vjen nga një familje interesante, me një baba kontabilist dhe një nën pedagoge, profesoreshe fizikës, unë kam pas rast të më jep mësim një periudhë, për cilën kam shumë respekt, ajo sot është në një ministri në punëse, jeni dy vlezër, ti dhe rinia jote, apo fëmiria jote? Fëmiria ime ka qenë gojë interesante, nuk kam qenë dhe aq ndoshtë atë themi gjallë, apo mos të themë kopratë, si që jam tani, mirë po, më thonë, ka pas disa periudat jetës në të cilat unë kam ndryshuar, ka qenë fillimisht ajo e shkollës fillore, në shkollën fillore Vlazrimi në Neres, aty kam qenë gojan zënës primar, i urt... Pre qëfar prind dhe vjen të aman puna, mës t'jesh shëmbullor? Më vonë pësoj një ndryshim, ku në kalova në shkollën fillore Liria, aty pastaj, si kur ndoshta edhe rethi pak ndikoj... Ke qenë shumë i vogël, sa që ajë ndrimi i shkollës, ka shka këtu të këti emocion, depresion... Ja, depresion, nuk e kam dita sarës, depresion, mirë po... Shqetësim, shqetësim. Dëshira e madhe e imja, dhe duke e pa dëshirë, dhe ndoshta afinitet, them, prindërit e mi, për të...
mësuar me kompjuter. Në atë kohë ishte e vetëmja shkollë ku kishte mësim, më thanë, me kompjuter. Gjë e cila më vonë më bë edhe profesion. Ishte arsyeja kryesore për të cilën unë faktisht prindërit më ndruan në shkollën fillore. Më vonë vazhdoa në gjimnazin Zeflush Marku, ku disi sikur prapë rash më për toke. Jeni. Sa hymë film, sa fillum në e prishë. Ne. Në e prishë. Jo. Asë njëherë. Mirë mrama, jo në asë jeni. Hajni mirë. Qa po banë? Albiana, a je mirë? A po lodhesh? Jo. Si po kalan? Prej pune. Këtu? Po. Po. Mirë. Pak në argët jem në relax. Pa të sigurisht. Avni jo. A gudzoj, unë me t'i bo disa pitje? Po pëse jo? Nga qka ke fobi? Uf, kam fobi, më duket, nuk e kam provu e ndë definitivisht, mirë po unë kam klaustrofobi, më duket. Të duket? Po më duket se sikur... Nuk do të pranon. Jo, sikur mundohem të luftoj, mirë po më duket e kam, por definitivisht jam i denjë të luftoj fobit e mija, edhe shumicën ja kam arriti ti anashkaloj, them. Frigojmë dhe njerë prej erësirës, gjithsesi, edhe pësë është pak e qudishme, unë gati tërë kohën jam në erësirë, mirë po erësirës së plot, i frigojmë njësi. A do të kishe bërë? Jo vetëm ti, erësira të rishton të gjithë neve, kështu që mos e merë si fobie. A kuze? Po. A do të kishe bërë muzikë për Donald Trump? Si të them, është një gjë, jo, duhet elaborohet pak se disi si kur është shumë kontraversa i, edhe pa tjetër se në momentin që ti e merë rrugën për në skenë, më thonë dhe duhet t'i eshi pregaditur që dikush, më thonë, të trajtoj në atë mënyrë si kur të pagun ty dhe ti e pronë e ti për momentin, mirë po ka disa gjëra cilat unë për paret e botës nuk i kisha bo. Tash, se di, ndështa puna e Trumpit është vetëm çështje marketingu, mirë po disi sikur nuk ma do zemë. Ja, për shembull, ti ke qenë Sloveni para ca kohësh edhe t'ka taku aty Melani, Slovenia, edhe insiston burit vetë. Melani nuk isha shku. Edhe i thot burit vetë, presidentit Amerikës, më pëlqen një DJ shkupit a thrasi me një parti private. Why not? Pse jo? Jo, do të kisha shku, për herën e parë, ndështa do të kisha shku, varët shumë qasja se si, unë do të isha iftuar, pa tjetër. Mirë po, do të kisha bo zemrë ngurë dhe do të kisha shku për herën e parë. Mirë po, si do kisha kalu herën e parë, do kishte qenë... Shkuarja, po mos shkuarja herën e dytë. A do të kisha pozu nudo për 1 milion euro? Se dibe... 1 milion euro... Edin, jo, po mendojmë se qartë, po mendojmë se... Juve kur t'ju vjen koha, ju lutem. Kam pyetje edhe për juve, ishte pa problem. Po mendojmë se kush do ishte aq kurioz të më shifte. Veç jo krejt për 1 milion. Jo veç krejt për 1 milion, veç. Ama përgjigje e Albionit është shumë interesante. Nuk e dive, mduke që... Nuk e dita kush do në mpa, mu qaqëm. Nuk do. Kush do në letë që vla, meri leka. Shio, shive, kush do t'kishte dasht aq shumë të më shofin, dështë do t'kisha pozu pa pare, mirë po, mendoj që nuk është edhe aq e hishme të pozosh. Pamarsish për shfarë shume bëhet fjallë, pasi që gjithë shka më në internet është publike dhe kanë qasje dhe fëmije dhe mosha të mitura, kështu që unë nuk do t'i kisha marrë atë guxim. Edhe jam gjithashtu shumë i kujdesëm që qarë postojnë në Facebook për shembull, ose në Instagram. Tregom me gjithë qef do e kështë bë një bashkëpunim, me cilin këngëtar ose këngëtare?
Çuditërisht jam shumë i hapur për këto bashkëpunime, pasi që jam sikur të paktën unë mendoj ashtu. Jam shumë lehti qasë shumë nga çdo njeri dhe nuk e kam problem të bashkëpunoj me... Po, ti me gjithë qef që i kështë. Me gjithë qef. Zine që kushtë kam i të marak? Në aspekt me bo një bashkëpunim. Shive, unë kam pasë gogja bashkëpunime me Adrian Gogjën. Kështu që do të kisha bashkëpunu me ta. Do të kisha bashkëpunu me Elvanën. Lejla? E cila... Ta shi me Elvanën edhe pa Lejla do të kisha bashkëpunu. Mirë po, besoj që do kishin ardhë Lejla të më vonë. Atëherë, dyqysh e Elvanë një përgjigje pytjes të më tradhës, femna ma e bukur shqiptare, estradës, a do më thot që kjo për ty është Elvana? Ka shumë e bukur. Ka shumë, jo, ka shumë femra. A do më thot që kjo është Elvana? Êshtë të shumë në jehona. Të pytje që më përashtrove ka të bëj shumë me shien e njeriut, e cila nuk është diskutueshme, ajo është shumë një gjë private për gjithë se cilin. Nuk, për mu personalisht, ajo është më e mira. Mirë po, për mu. E tash, pasi që është më e kompletuar në shumë aspekte, vetëm për atë arsye. Në cilin aspekt është e kompletuar? Muzikor të ishtë. Është, e ka një talent gogja të mirë, se s'ka perfekta asë gjënë këtë botë. Ka shijet mirë të veshjes, ka gogja kujdes... Dërhyrjet e shumë të në trup. Ka gogja kujdes në mardhanjen me publikon, gjë që shumë më rëndësi. Duket bukur në skenë, është e këndshme në bisedë, më thonë, nuk është edhe aqë... Mendje madhe. Mendje madhe, mirë po edhe nuk është edhe mendje letë. Këto janë disa gjanat cilat unë i shofë të kënjë person, ndështë edhe ato më kanë bëhë që ta formoj këtë bindje ose përshtypje, e cila nuk është absolute asë njerë, mirë po. Për mua, po. Që ka të bënd të lumëtër? Mua ka kosë fundit, që nëndë mua e gjysëm, gati 10, më bënd të lumëtër hapja e derës të shpistime dhe busqesja e djalit së bashku me shoqen, me thonë, cilët e bëjnë atë pritjen më spektakolare të mundshme. Gjeranullës e shkova. Gjatyrje si me në shtëpi. Nërsa, krahas asaj më bëjnë të lumëtur gjerat e vogla. Pa tjetër e kam qëkoj se avni u veste filloj të më shep me një shqyqin pak më... Më falë që nuk më ngrita në kam, po... Nuk isha misafire eftua. Po është në tishe ullë tu, po do të kishim bulune këtu. Jo, jo, kjo është stili jonë, Gjanani vjen si flutur, parashtron disa pytje, ikë, edhe falemderi shumë, zemër, shumë. Ju dua, që? Unë nuk dikë puna... Prezenca ju të nga gëzojnë. Po, pa tjetër. Falemderi. E lam dikut e shkolla e mesme, mirë po unë do të propozoj setin e parë, ta të gjojmë, pas taj do ndale me aty ku mbetëm. Pa tjetër.
You're not fooling anyone. Oh, but
përzgjedhje bukur seti par fantazi, vetëm diku te shkolla e mesme, apo ishte gjimnazi Zeflush Marku? Po. Kur ti kishe përcaktuar se çka do të bëhesh në jetë, apo ishte si gjimnazi euforisi të gjithë ne kur e kemi kaluar atë periudhë? Unë çuditërisht nuk kam qenë dhe aq i vendosur si fëmi. Besoj që rallë ka për atyre të cilët e dinë se çfarë duan në atë moshë. Çfarë do vazhdojnë, çfarë profesioni do kemi? Unë çuditërisht kam dashur të vazhdoj në shkollën e mesme të mjekësisë. Nuk e di pse një influencë ndoshta e madhe prej çunave të dajës, djemve të dajës. Mirë po, sikur më bindën prinderit se ishte më mirë unë të regjistroj gjimnazin. Jo, gjimnazin fillimisht, që unë të arrinje në një moshë kur do të isha pak më i pjekur dhe pak më i vendishëm po për veprimet e mia. Gjimnazi është ajo që mund të shkosh gjithmonë. Po, ku e ke formon një bazë pak më stabile, jo, po e formon një bazë më të përgjithshme të sendeve dhe i përgatitur pothuajse për gjithçka. Kisha fatin e mirë që qellova në një gjenerat goxha të mirë me kolegë, nuk kanë qenë, me shoqëri të mirë, të cilët, mos të them, 80% e tyre vetëse më janë në pozita goxha të mira, dhe prej në gjimnaz, pastaj vendose për informatik. Në influencën e prindërve pak dhe gjithashtu praktë të çunave të dajës. Babaj ekonomist, kontabilitet, informatik dhe ata menduan që ti do bëhesh ndonjë personazh i cili me do merresh me këto kompjutore, me këto gjëra, ti fillove të bësh këngë aty, të bësh ritëm. Për njerëzit e shkencave natyrore, sidomos për nënën, ata që janë shkenca natyrore, muzikën dhe shoqërore, tonë, hiç nuk i duan, jo nuk i duan, më nuk i akceptojnë, më duket. Jo, por unë tregova, më thonë, kam pas goxha influence dhe prej familjarëve, që në të dajës, në atë kohë kanë qenë goxha aktiv me muzikë, dhe besoj që ajo dëshë... Mi thua e kushëm? Qunat e dajës tashmë mjek njeri dhe tjetri biokimist, Urimi, doktor Urim Isaj dhe Lirim Isaj. Pasi si njohim, kanë kontribu shumë në sferën e muzikës. Tashmë ato janë tërheqë komplet prej muzikës, mirë po në atë kohë kanë qenë goxha aktiv dhe me siguri se ka pas një influencë të madhe të kun në të gjitha sfera, do më thamë, por edhe në muzikë. Mua më lindi dëshuria për muzikën, më thamë, jo më lindi, por filloj të evulloj. Të gjurmosh, të gjurmosh. Filloj unë të gjurmoj pak ma tepër me instalimin e programit të parë për komponim, ka qenë Fruity Loops, një program i cili përdoret nga shumë producentë njohtër. Këmirën ato lupat e radhiten edhe... Po, ka qenë në me thonë goxha herët, komiterin tim të pare kam pas në 98. Edhe kur prindet pyqin, jam duke mësuar, pa. Pa tjetër, edhe filluan të vinë pastaj logarit e kripura nga interneti. Ti porosi i blia ato lupat, po. Mirë po, besoj që nuk ka asnjë arsye për ta anashkaluat periudhë ose për të urrejt diçka prej atëherë. Pse e bëra këtë, pse se bëra, pasi që besoj 100% në atë se gjërat për të cilat më së shumti njerëzit pendohen janë ata të cilat njeriu nuk i bën. Ndërsa unë të paktën kam provu
të bëj diçka e cila ka rezultuar me sukses, të paktën ashtu mendoj. Dhe rastësisht je i ftuar im këtu sepse unë zakonisht ftoj personazhe të mëdha që kanë lënë gjurmë apo që janë shumë in në gjitha sferat, gati konkretisht në sferën e muzikës, sepse thashun e pa ty si bëjmë as koncertet, as mbrëmjet, as asgjë. Ta mësoj dikush këtë punën e DJ-ut, apo është punë që futesh vetë dhe me imaginatën tënde i bën këto? Teknikisht, ndoshta sigurisht dikush të ka thënë, sikur ti mua në fillim, kjo është kjo, kjo është kjo. Por, pastaj, vetë, është dikush meritor? Keqja, nuk do të kisha thonë e keqja, pasi që ndoshta ajo është më e mira e gjithë kësa historie, pasi që unë gjithë shka kam fillu të bëj vetë, pa ndihmën e askuj, me përkrahjen e shoqërisë, mirë po pa ndihmën e askuj. Më thonë, gjdo arritje imja në... është vetëm e jytja. është vetëm e imja në aspektin e pregaditjes teknike. E kam fjallën jo blerje së pajisjeve, për pregaditjen teknike të teknikës së lëshuarjes muzikës e atyre gjërave. Më thonë, kam pas përkrahje, prap do t'a cek nga gjunat e dajës, nga gjithashtu familjar Valon Kreziu, Adrian Gaxha, mos të hy në emra, pasi që mund... Të gjithë njërës të theksuar, të branshës, dhe rasish miqtan. Ndështa, ndokuj do t'i kishte mbet hatri, po që se nuk do t'a kisha përmend, nuk besoj që duhet të të përmend ty, pasi që vetë se po jemi këtu. Këtu ama një, këtu jo. Do të përmend pas taj pas e misionit. Dikon tjetër. Mirë po, kam investu në vetë vehte shumë duke kaluar kohën në ledzim, në shikim të videove të cilat atëherë kanë qenë shumë të ralla, ta shi është më shumë më e lehtë. Duke i shikuar ti edhe i ke gjurmuar, i ke studiuar ata. Pa tjetër. Mirë po, e keqja që aso kohë nuk ka pas shumë, me thanë ashtu, manuale për... Ata që kërkoja ti? Pa, ata që kërkoja unë. Mirë po, ka pas shkrime të cilat unë i kam lexu me plot dëshirë dhe vullnet, deri në kohët e hershme të mëngjesit, deri në orët e hershme të mëngjesit. Kam haru ndështa edhe se a është ditë jashtë apo është natë me perdet e lëshuara. Shumë herë në ndovë, edhe sot e kësaj ditë. Mirë po, besoj që jam shumë i kënaqur nga... Me gjitha arritjet, shkoj me setin e dytë, me diçka më të popularizuar, diçka që e dim gjithë me. Diçka pak më e gjallë, pasi që duhet të cekë pjesa e parë ishte, me thonë, një pjesë në të cilën ka kontribuar shumë një kompozitor, një artisti ardhëshëm te për i madhë, i cili do të arri shumë në sferën e muzikës elektronike, dhe më thonë, është Gon Haziri, a Gon Haziri nga Kosova, cilin e përshëndes shumë. Më thonë, pjesa e parë ishte realizuar, mikset ishin të realizuar nga anë e ti, dërsa performimin e borave të mund. Nërsa pjesa e dytë është, dhe më thonë, do t'jetë e përbërë nga komponime të mijat prej kohëve pak më të hershme dhe cilat janë pregadit, me thonë, nga unë. Janë disa këngë të vjetra qytetare, populore, të them, diçka të cilën besoj që e pëlqen më tepër populli jonë, dhe besoj që do t'i pëlqej gjdo, shqiptari janë e mbanë, dhe të sjellura në një verzion pak më... Tëndim, trend, më in. Pak më timin, po. Ajde, ta shiojmë. Ta t'jitë. Ich will zu dir kommen.
elektron, tash. Sinqerisht edhe mu kjo pjesa e dytë më pëlqeu më tepër. Ndoshta ka të bëje mosha, ndoshta ka të bëje aty ku rrim ne i duam këto, diku pas 12-ve kur bëhemi pak më që i fli. Bukra, shumë të mira. Faleminderit shumë, faleminderit. Albion, kur të mora në telefon për tele, për në show, të të ftoj në show, tha jam në punë. Çfarë punë bën? Un momentalisht jam i punësuar në qendrën për arsim profesional dhe trajnim si këshilltar për IT ose këshilltar sistem inxhiner, për të cilën kam mbaruar dhe më thënë pra drejtim kam mbaruar dhe fakultetin, është shkenca kompjuterike. Aty faktikisht merrem me sistemin, me rjetin, me faqen, mirë po si qendër për arsim profesional, është një lloj ure në mes të tregut të punës dhe arsimit profesional. Me thonë, praktikisht aty krijohen të gjitha planet mësimore për arsimin profesional. Bukur shumë, bukuria, bashortja jote. E dashura ime. Ka mbaru dashnia. Se ashtu e ne... I vazhdojnë të thiremi njëri tjetrin. Se disi shumë burë, grua, disi shumë... Jo, nuk ju pëlqen ju e për jeni burë dhe grua. Haroje e dashura, haroje. Ti mund kesh një dashnore, ndo shta nesër, shala. Nuk në e ndigjonë këtë biset bukuria. Jo, jo. Qëfar është me profesion bukuria? Bukuria... Me profesion kam haru të apys se si ndijet ajo, mirë po ajo ka njësë të studioj, faktisht ka rritë dhërim vitin e 4 të ingjineri e ekologi, dhe më pas jemi njoftu. Studim shumë specifik, shumë interesant. Po, jemi njoftu në kohën kur ajo ka qenë vitin e 4 studimeve, dhe... Nuk e di, ndoshta unë kam qenë arsye, ja, sepse ajo ka ndru edhe drejtimin, për të qenë më afër, më thënë, me që është nga Struga. Vazhdoj studimet prej në fillim, gjuhën angleze, dhe i mbaroj. Dhe i mbaroj. Ju leti keni ju generatat e reja, ta që e dini anglishtë. Edhe 2-3-4 fakultetës. Ta që keni fillu, është interesant, ta që kur lindin fëmit, fillojnë flasin anglishtë, pastaj fillojnë të mësojnë Shqipan. Andi 9 muajsh. Djali juaj, gëzimi më i madh, i familjes, i yti, i bukurijes, i prindve, i vllaut e kështu me radhë. Deri sa nuk ishte Andi, ishte Lina, vajza e vllaut. E vllaut. Po, e cila mendoja që... E cila tash gjelozon Andin. Çuditërisht jo, çuditërisht jo, ndoshta se kanë shumë pak dalim në moshë, vetëm 4 muaj. E ndoshta jo pak edhe... Njeri tjetëri t'i duke si kukula. Andi, mendoj që në kanë gjatë të dyve neve me shoqe, në me thonë, bashkë nga energjia, si kur pëlcet prej pozitivitetit, dhe mendoj që me atë energji që e emiton, dhe rezaton... Ju mbush juve, ju mbush juve. Po në mbush edhe neve, por edhe vajza e vlaut, besoj që nuk ka se qarë gjelozoj aty, kështë që... Qenka e vogën, qenka e vogën. Elektron, unë nuk naqja me muzikën, me përzgjedhjen e seteve tua, ta shumë ty të propozoj diçka nga përzgjedhja unë që e përzgjedh, e atë që e përzgjedh unë e din më mirë Jehona dhe bendi i saj. Falemderit që ishe në kompromis, unë vetëm ta qlejmëroj, pastaj do ta shjojmë së bashku. Të dashur miq, ishte kompromis në të DJ Elektron, dhe ta shtëftoj ta shjojmë bashk. Një të ju. Ora dy e natës dhe moj, o, të rakit rukë të dera.
dy e natës dhe morë. Zemër zhohu, se voj na fërra. Zhohu, moj zemër zhohu, se voj na fërra. Ah, ma konjaku dhe moj, o, të pju moj po në vina. Rakia, konjaku dhe moj, të pju moj po në vina. Zxohu moj zemë, zxohu, shtëpina. Zxohu moj zemër zxohu, se ma din ti mu shtëpina. Ahma, ahma në moj melani, e po vdekësha, e po vdekësha moj unë për ty.